Për të folur më tepër për Apolonin, do të zhvillojmë një intervistë me protagonistin e takimit të sotëm, Mario Gjata, autori një dopjete. Mario, përshëndetje. Përshëndetje. Një fitore që ju e besim, megjithatë klasifikimi tregon që jeni në vendin e fundit dhe objektivi që kishin në fillim kampionati duket shumë i vështirë. Megjithatë një fitore shprese dhe shumë e rëndësishme për aspektin psikologjik të skuadrës, por edhe për futbollistë për treguar vlerat e tyre. Si që tha dhe ju, është një fitore shpresë për ne, sepse na mungonte shumë fitoria, në mos gaboj që ndeshja me Laçin ka qenë fitoria e fundit. Edhe pse jo të besojmë deri në fund, edhe 6 ndeshje, ne nuk kemi çfarë humbi më, thjesht na duhet të futemi çdo ndeshje, të futemi për fitore dhe të besojmë deri në fund. Futbolli ka treguar gjithçka. Sot ke shënuar 2 gola, je ngjitur në kuotën e 8 rjetave në kategorinë superiore. Je i kënaqur me paraqitjen që ke bërë në këtë fushatë në sallonet e mëdha të futbollit shqiptar? Jam shumë i kënaqur deri për punën që kam bërë deri tani, për golat që kam shënuar. Kam pasur Dua të dalim pak tek fitoria e Apolonisë që e fut Kastriotin në vështirësi. Ju si e pat këtë takim? Ju më parë kishit sulmuesin Gjata në intervistë, është një nga talentet e Sarandës, unë kam ndjekur edhe në kategorinë e parë, është një lojtar që premton, një lojtar që ka të ardhme, por Apollonia është ndërtuar në elementin e ri. Mu duk mjaft interesante kjo ndeshje për vetë faktin që Apollonia nuk lëshon, nuk lëshon dhe Apollonia besot deri në fund, derisa mundësitë e matematikës e lejojnë këtë. Më pëlqen entuziazmi, më pëlqen serioziteti, ashtu siç paraqitën dhe sot Kastriotit, një lojë plot vendosmëri, një lojë plot luftë dhe u shpërblyen me fitoren. Pashka mungesave të Kastriotit janë të pajustifikueshme edhe për pozicionin që ka Kastrioti, pashka se është 3-4 pikë larg nga Bylis apo Skënderbeu, pak më shumë. Mirë, për ta shpërndarë bisedën, Mario, më dëgjon, dua të Po. pyes pas tyre paraqitjeve pozitive që ke bërë në këtë sezon, ke pasur oferta, si e shikon të ardhmen, sepse edhe Mercato po afron, jemi në fund kampionati. Di që ke oferta, po... Kam pas disa, më tepër kam lexuar portalet për disa oferta të mundshme, por Për për te i këtë më mirë të pjesë. portaleve, çfarë kush ju ka trokitur, pra kam folur me ju, me menaxherin tuaj, më zbulosh diçka Ja. më tepër. Me mua jo, për këtë mund të pyesim për më shumë presidentin. Ai mund të tregoj se ai është në dieni të këtyre. Personalisht do dëshironi një aventurë në një ekip më të madh në superiore apo pse jo dhe një trampolin jashtë vendit, një eksperiencë në kampionat më të fortë? Për mendimin tim, çdo lojtar mendon për të ardhmen e tij, mendon që të luajë në një klub sa më të mirë dhe sa më të lartë, domethënë. Preferenca ime e parë është gjithmonë jashtë Shqipërisë, por në qoftë se kjo nuk arrihet, dëshira e madhe është luajë në klubet e mëdha të Shqipërisë. Në javët e fundit keni pasur rezultate në pjesën e dytë të sezonit, keni ndalur dhe ekipe pretendente. Dua të pyes, rivalët ju thonë për çfarë ju duhen pikët, se ju jeni në fund klasifikimit dhe praktikisht nuk është se matematika ju mban në lojë, por duket shumë e vështirë. Shumica po, na e thonë gjithmonë këtë gjë. Po, përgjigja juaj, cila është? Përgjigja jo, ne japim fush. Si që dham dhe sot. Mirë, da ju, si ke parë paraqitjen e Mario Gjatës, por edhe futbolistëve tjerë, Apolonia ka një brez lojtarësh që kanë bërë paraqitje mirë, edhe portieri Rizaj, ka disa talente ku klubet e mëdha të superiores mund peshkojnë aty? Patjetër, Apolonia ka mjaft lojtar premtues, është dhe filozofia e klubit, filozofia e presidentit, sepse si Gjata dhe portieri Harizaj më përpara, të kujtojmë shumë element që kanë fuqizuar ekipet më me peshë në kampionatin shqiptar, por edhe janë transferuar jashtë. Është një politikë që ka qenë frytëdhënëse nga ana ekonomike për presidentin, por ka dhe anën tjetër negative, se duke qenë një ekip me lojtarë të ri, mungon përvoja që
duhet të jetë gjithmonë evidente si për peshën që ka superioria, por mos me qenë të vendet e fundit si që është Apollonia. Përsa I përket këtyre dy elementve, unë e theksovë parë, I kam parë dhe vjetë në kategorinë e parë, janë element mjaftë premtues, gjata ka qenë jo vetëm deshën e sot me gërshënues, por ka qenë një lojtar që e kanë zirë ka palta gjithmonë Apollonin, ka qenë një lojtar që ka spikatur, ashtu si dhe portieri Harizaj me talentin e ti, ka qenë evident dhe spikasin gjithmonë. Mirë, duat pyes Mario, I ke vendosur vetes një objektiv sa gola do të shnosh deri në fund të kampionatit, je në kuotën e 8-30-ave. Diçka që ti vërtet beson se mund të arrish pra në ndeshjet e mbetura? Dëshira ime është të shënoj gjithmonë sa më shumë, asnjëherë domethënë nuk kam vendosur vetes time një kuotë të caktuar golash, thjesht duhet të shënoj sa më shumë, bile çdo ndeshje duhet të futem të shënoj dhe të ndihmoj ekipin. Ke ndonjë rit që bën përpara ndeshjes, diçka që të eci mbar ose je supersticioz? Jo, nuk kam diçka të tillë. Thjesht fokusohesh te fusha e lehtë. Thjesht dëshira e madhe. E qartë. Mirë, të falenderoj që ishe pjesë e Sport Magazin dhe suksese me Apollonin. Shumë falenderoj.